kësaj rrugë I bie të kaloj 4 herë në ditë. E për Sami Ibrahimin që transporton uton nga Ushlani në Vushtrek, kjo pun po bëhet më e vështirë për shkak të rrugës 2 kilometrëshe që filloi të ndërtohet nga nëntori vitit të kaluar e nuk u krye ende. Ploni këtu po shkakton të loshe, tani zhurma, amortizimi, kjerët, gjitha këtu I... Por, arsye që asfalti vjetër nuk u zëvendësua, e ndriçimi publik nuk u vendos, po det të jetë largimi kompanisë për shkak të rasteve COVID-19 në Vushtri. E për krejt këtë problem, Ministri Alban Abrashi mori vesh nga Klan Kosova. Sot jam marë, kam kuptu nga menagjerët e projektit që kompania është tërhek, ka tërhek makinerin shkaku I pandemisë, ne këto e mirë kuptojmë, por ka shumë projekte tjera që është punu edhe për gjatë pandemisë. Megjithatë, ministri thotë se shpreson që puna të filloj shpejt. Nuk isha hyrë tek gjobat e ato tjera, besoj që do të hasin në mirë kuptim edhe menaxheri I projektit shpejt të thret kompaninë dhe të urdhëroj që të punojnë. Këto e konfirmoi edhe Valdren Shabani nga Bagheri Kompani, I cili tha se punëtorët po hezitojnë të shkojnë në këto fshatra për shkak të COVID-19, por deklaron që brenda ditëve puna do të rinisë. Këtë e duan edhe banorët e këtushëm, të cilët mohojnë që në fshatrat e tyre ka virus. Një I thojnë edhe nga komuna e Vushtrisë që si pas tyre, deri më tani në Ushlan e Pantin ishin vetëm 4 raste me COVID-19 e aktualisht asnjë prej tyre nuk është aktive. Jënë tërhiqë mjetet, kështu që asë kanë thonë po shkojme në filën venë, asë vimi mas jave, dhe shka. Kërkesa kemi për me shtru me anisë mas vetë me punu, po nuk e ditë ashtu shri kam punë të dhe ta. Për këtë projekt, nga Ministria e Infrastrukturës janë dhënë 827.000 euro.